Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Certifikata për infektim të vlej 180 ditë në vend të 45 ditëve, kthimi grave shtatzëna në punë, kthimi studentëve në fakultete me prani fizike, dalje nga shteti pa vërtetime për vaksinat pranuara, test negativ PCR ose certifikat për infektim si dhe heqje e certifikatave gjatë hyrjes në qendra tregtare, janë kërkesat e komisionit për sëmundjen gjitse, që u pranuan nga shtabi i krizës dhe sot janë në mbledhjen e qeverisë. Nëse miratojmë këto masa në fuqi do të mbeten mbajtja e maskës në hapësira të mbyllura, ndërsa komisioni për sëmundjen gjitse për këtë çështje do të bisedojë në mbledhjen e ardhshme. Nga ky komision theksojnë se gjendja epidemiologjike në Maqedoni është e qëndrueshme. Nuk ka mbi popullim në kapacitetet spitalore, ndërsa numrat e rasteve të reja me COVID-19 vazhdimisht bien. Po ashtu dhe prindrit kërkojnë që mbajtja e maskave gjatë mësimit të hiqet, ndërsa sipas informacioneve të para, heqja e maskave do të jetë vetëm gjatë orës së edukatës fizike. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Sulmohet dhe konsulata e nderit Republikës së Shqipërisë në Ukrainë. Konsulata ndodhet në qytetin e Karkovit dhe sulmi ndaj saj ndodhi mbrëmë rreth orës 23:15 minuta. Nga konsulata njoftohet se stafi misioni diplomatik ndodhet në vend të sigurt. Konsulli i nderit dhe stafi konsulatës janë aktualisht të sigurt, thuhet njoftimi zyrtar. Më herët presidenti Rusisë Vladimir Putin shpalli mes të tjerave edhe Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë si shtete jo miqësore. Shefi diplomacisë së Maqedonisë së Veriut thotë se Ministria e Jashtme nuk është informuar për ndryshimin e qëndrimit të Rusisë për trajtimin e saj ndaj vendit. Pozicioni ynë ndaj Federatës Ruse në kuadër të këtij agresioni është shprehur qartë, është manifestuar publikisht dhe ne do t'i bashkohemi të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian në dënimin, por edhe në përcaktimin e marrëdhënieve që do të kemi me Federatën Ruse dhe do të bëjmë koordinim me Bashkimin Evropian e jo në bazë në një vendimi dypalësh, tha Bujar Osmani. Lidhur me integrimet evropiane, Osmani theksoi se tek vendet anëtare mbizotron mendimi se çështja e zgjerimit të Unionit nuk është vetëm politike, por edhe çështje e sigurisë. Sipas tij, Maqedonia e Veriut nuk ka kërcënim të drejtë për drejtë për përshkallëzim të mundshëm, por për shkak të ndikimit rus në rajon dhe nacionalizmit në rritje, duhet patur kujdes. VMRO DPMNE paralajmëron se shtrejtimi i karburanteve do të kalojë edhe tek çmimet e prodhimeve përfundimtare. Nënkryetarja Gordana Dimitrievska Kochoska tha se situata të tilla ishin të pritshme dhe se në periudhën e kaluar qeveria është dashur të ndërmarrë masa konkrete. Përfundimisht kjo cënon standardin e jetesës së qytetarëve, por shqetëson edhe fakti se këto shpenzime do të kalojnë tek prodhimet përfundimtare të cilat i përdorin veçanërisht në ushqim, tha Dimitrievska Kochoska. Sipas saj, situatat e tilla ishin të pritshme duke patur parasysh se çfarë po ndodh në Rusi dhe Ukrainë. Pyetja është pse qeveria në periudhën e kaluar nuk mori masa konkrete apo ka bërë diçka të gabuar. Sot është 8 mars, dita ndërkombëtare e gruas. Kjo ngjarje zëfill më 8 mars të vitit 1957 kur robalarset e New Yorkut u ngritën në protestë për të drejtat e tyre kundër shtypjes dhe shfrytëzimit të egër që u bëi atyre dhe fëmijëve në punë. 100 gra nga shumë vende europiane dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mbledhura në Kopenhagen e Danimarkës nën kryesinë e Klara Cetkinit vendosën që 8 marsit të shënohet si dita ndërkombëtare e gruas. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.